Policia Shkodrës finalizoi me sukses operacionin lundrimi i fundit duke arrestuar në flagrancë dy shtetas. Në komunikatën për shtyp të drejtorisë vendore të policisë Shkodër, thuhet se me datë 5/6/2017, si rezultat i informacioneve të marra në rrugë operative, nga ana e seksionit për hetimin e narkotikëve, u finalizua me sukses operacioni lundrimi i fundit, ku arrestuan në flagrancë shtetasit Pjetër Marashi 40 vjeç, banues në fshatin Hotiri, Shkodër, AM 15 vjeç, banues në fshatin Hotiri, Shkodër, sipas policisë. Arrestimi i shtetasve të lartë përmendur u bë pasi në digën e Komanit me një varkë me motor ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 12 thas të mbushur, ku pas peshimit rezultoi 132 kg lëndë narkotike e dyshuar kanabis sativa. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve e kryer në bashkëpunim.